Urdhnani sa në të minat lira. Opa. Urdhnani, urdhnani, mështere. Urdhnani që vetëm për juve e marrë për Turqis. Maltaze këmë për, maltaze që. Minila, pijome së fladisme. Ta mund për trupi. Shumë të mira, shumë të mira. Ja, yes. A pa dhe përdimen, përdimen. Ja, në zeta, ja që kjo. Që kjo, sa që kjo. Shihet syni që e mollin e mirë. Lje syni, lje syni, po hati shmimin. Unë e mollin tem. Po qashtë anë i syni. Këto për ty e zoj 40 euro. Po ma bli, po ma bli, se qërë. Kur shprej, një mujtë të Ramazan. Mashallah. Më shprek me dorë, dorë. Nese, nese, ju i keni punë të ju ishë. Mal ma të një s'ki me gjithë. A pikohi e po? Fort mirë. Kjo gjithë ku i rritë për t'i këshurë më bërë. Nese, u të në mështeri, a dërni ju merë në veshënër me dhejti. Bërë mështeri. Mështeri. Mësëm shti me të buhur, që të para të ndyjes. Që të ope duhe dhe pit. Që të ope duhe dhe pit. Le, ma që këto se që kjo për mëri fort mirë. Valoj, mas mirë, po të synin ka në ore paske. Le, qëre synin, se po ta krisi synin t'i këpon ka të bu. Hej, a bën me lo pak ma lirë. Zotni nuk bën, 35 euro këm bli vetë, për 40 merre, e gëzosh motër, sen ma të njështë. Qështë, ka dole herë, ti pekëzën, ha momen, hej. Nuk bën, vëti, këtu këqyrë një herë se bujrëm, a bën ma lirë pak se, qërë, ti e di qështë anë e Ramazan një mujtë, duhe, ma, që është të gjithë, eqë. Qëto pëdën? Para të gjithë. Qëto pëdën, po, e nuk pëdën, nuk ta blej kur! S'ma blej! Kuku, shka? Edhe që tonë e posh. Shka pohe? Se bjerë shuplok, gruja burit me një këmni me pohe, jo. Shka ke pohe? Ka, bim këti pohe? Edhe to në mindis pazorit, bile. Ta lupi shpull. Qërë e ti, farë, ti shic. Edhe juve shka pjetham. Me hima ka hije. Po, shtyti pak mani. Hej, hej, bre, hajvane. Me shka ko lidhje? Po, aj quhet dërë nëunës, bre, hajvane, bre. Ha? Me ko baba si ka shakojt nëunën, po nëunës! Nëunë kia? Po? Mashallah, lume tip qëfar nëunë paske. Ja.